duke vënë në pamiqësinë shumë vjeçare dhe lidhjen midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe shqiptarëve, antari i Këshillit Bashkiak të New Yorkut, Mark Jonai, tha se kjo miqësi duhet të forcohet edhe më shumë. We here express our dedication and support for Kosovo. Ne kemi shprehur përkrahjen për Kosovën. Jemi ura më e fortë midis shqiptarëve në Ballkan dhe SBA-s. Shtetet e Bashkuara nuk kanë partner më të madh sesa shqiptarët në Ballkan, por edhe shqiptarët nuk kanë aliat më të fortë sesa SBA-n. Ne kemi një histori dhe lidhje të gjatë së bashku dhe jemi duke e vazhduar këtë lidhje. Antari i Këshillit të Bashkiak të New Yorkut, Jonai, u bëri thirrje liderëve kosovar që të jenë të unifikuar para bashkësisë ndërkombëtare, duke lënë anash dallimet dhe duke vënë në rend të parë interesat e vendit. Mesazhi që u përcjell liderëve tanë këtu është t'i flasin bashkësisë ndërkombëtare me një Z. Liderët tanë dhe partitë politike luftuan së bashku gjatë luftës. Ishin vëllezër me mision, ishin strategjik, që nga pavarësia kanë humbur përqendrimin. Kërkojmë nga liderët tanë dhe partitë politike të lënë dallimet anash, të mendojnë sërish, të bëjnë një pushim dhe të vlerësojnë se ku jemi si popull, shtet dhe komb. Të vendosim nevojat e popullit në rend të parë, të vendosim nevojat e shtetit në rend të parë. Gjona i shtoi se kjo vizit bart mesajin që shqiptaro-amerikanet ndjekin me vëmendje zhvillimet në Kosovë, Shqipëri dhe kudo në Balkan ku jetojnë shqiptarët. Kosova ka shënuar përparim të jashtë zakonshëm pas luftës dhe kjo ngrohë zemra tona. Duhet të vazhdojmë të punojmë për të forcuar shtetësinë e Kosovës në gjitha aspektet dhe elementet. Kosova vazhdon të balafaqohet me sfida si që janë antarësimi në organizatën ndërkombëtare, progresi ekonomik dhe stabiliteti, fuqizimi i sundimit të ligjit, lufta kundër korrupsionit dhe avancimet të tjera të shtetësisë. Në takimet me liderët politik, kam shprehur gatishmërinë e komunitetit shqiptar-amerikan për të punuar së bashku. Mendojmë që shqiptar-amerikanët munden dhe duhet të vazhdojnë të luajnë një rol shumë të rëndësishëm në marrëdhëniet strategjike mes Kosovës dhe SBA-s. Duke folur për marrëdhëniet me Serbinë, Gjona i shtoi se duhet t'ia kujtojmë botës se çështjet me Serbinë nuk janë vetëm nga Kosova, por çështjet e kadash e shekuish. Tha se është përgjegjësia jon ta njoftojmë botën rreth asaj se çfarë u ka ndodhur shqiptarëve të Ballkanit.